Rikthehemi tani në këndin tonë të intervistës, ku si njoftova pak më parë, së bashku me mua këtu është Igli Cara, i cili është numri 7 në listën e Partisë Demokratike të Aleancës për Ndryshim në qarkun e Durrësit. Zoti Cara, mirë se erdhët për të ndarë mëngjesin me publikun e emisionit tonë. Mirë se u gjeta. Sigurisht, kryefjala e kësaj kohe është fushata elektorale. Si po shkon fushata? Në fakt, fushata është ndryshë nga herët e tjera, megjithëse sot është dita e dytë e muajit Ramazanit. Më falni, po duhet ta nis me një urim për gjithë besimtarët musliman, qoftë ky një muaj i mbar, agjërim të lehtë të gjithë pranuar. Tani për të kthyer fushatën, se është tema ka ditë që ka nisur fushata, është një fushatë ndryshe nga tjera, qoftë edhe për shkak të pandemisë. Megjithatë, vjen një entuziazëm dhe një dëshirë të qytetarëve për ndryshim. Të ndjen në çdo takim, në çdo shtrëngim duarsh, në gjithë bisedat që bëjmë me qytetarët. Bile sa rindir aty, sa që pavarësisht kërkesave tona për ruajtjen e masave për anti-Covid, ato përsëri janë të shumtë dhe të ku do ndodhë për të na pritur. Sigurisht, këta qytetarë të shumtë janë ana më e dukshme e fushatës. Pjesa kryesore e fushatës është oferta që bën ju si forcë politike për zgjedhjet e 25 prillit. Fushatat, si gjithmonë, pavarësisht ndryshimit që mund të ketë, që sapo i thash, fushatat kanë gjithmonë diçka të përbashkët. Zakonisht kur shkohet në fushat, në bashkim bëjmë një situash një llogaridhënie për ato çfarë kemi kaluar, kuptohet dhe bëjmë dhe premtimet për të ardhmen. Dhe të qytetarët e Durrësit vëre diçka që të gjithë kanë ndier peshën e kësaj qeveri. Në pas 8 viteve tani më nuk është thjesht një retorik politike, po qytetarët kudo në Shqipëri, po dhe në veçanti në Durrës kanë kuptuar që kjo qeveri ka dështuar. Ka dështuar kudo në çdo fushë. Dhe këtë e theme bindje, dështojnë atë çfarë tha për punësimin e shqiptarëve me 300.000, sot nuk kemi 300.000 shqiptarë punësuar, po kemi rrët 450.000 të larguar, dështojnë në luftën kontra korrupsionit, si mas departamentit të shtetit jemi vendi më i korruptuar, ka dështuar gjithashtu përsa i përket shëndetësisë, sot shëndetësia jo nuk është falës, të gjithë të ndjenë në xhepet e tyre, kemi koncesione që janë të korruptuara, po gjithashtu kemi investimin në shëndetësi është 3.5 herë më i lartë se të gjithë semestarja vendeve të BE-s. Gjithashtu ka dështuar në bujësi, ka dështuar edhe në arsim. Reforma arsimore që u bë, ose ligjë arsim, të që një ligjë që tani më të gjithë e dinë që të li dështuar, të argojnë dhe grevat e studentve, dhe në vazhdim, në gjdo fush që mos zgjatëm, kemi një dështim total. Mi gjithë të, për qytetarët, këto shpesh janë retorika politike. Dhe në atë çfarë diskursin tim që unë kam me qytetarët e Durrësit, është pikërisht ajo politika që është tek familja e tyre. Sepse të gjithë ato ndjejnë që janë më të varfër se para 8 viteve. Dhe kjo ndjehet kudo në bashkim. Në qoftë se hyjnë në çdo shtëpi të dursakëve sot, të gjithë do të thonë me gojën plot që paguajnë më shumë energji elektrike, minimumi 30.000 lekë në shtëpinë më të varfër. Mos harrojmë që kanë faturat e ujit i kanë më të larta se para 8 viteve. Mos harrojmë që nafta sot është 240 lekë për litër. Por nëse do të bëjmë 240 lekë për litër, 100 litra në muaj, atë 24.000 lekë. Fatura si thash 30.000 lekë 54, por nëse do të bëj minimumi nga 16-40 që ka shkuar fatura ujit, 20.000 lekë, pra janë rreth 70.000 lekë minimumi që çdo familje ka ndjerë kurrizëm vetëm me tre elementë: energji elektrike, ujë dhe karburant. Atëherë nuk mund të thuash kurrë që kanë bërë diçka për qytetarët kur i ka rënduar. Do dalim tek pagat, pra këtë ardhë, se nëse ky raport i shpenzimeve të tyre do të kompensohej me rritje të ardhurave, është normale se përsëri bilanci do ishte në pozitiv. Por çfarë kemi? Pensionistët sot, të gjithë pa përjashtim, 670.000 ndjen të lënë bazdore dhe rritja e pensionit maksimum ka qenë 1800 lekë. Pra nuk është bërë as sa ç'është inflacioni rritja e çmimeve në një vit. Dhe kjo është për të ardhur keq se në këtë moment pandemie pensionistët nuk i dalin parat as për të bler ilaçe, jo më pastaj për të bërë një jetë normale. Dalim tek pagat e administratës, të gjithë dimë që nuk ka pasur rritje të pagës administratës, as tek mësuesit, infermierët apo kudo. Në qoftë se do të dalim për sa i përket shpenzimeve që kanë pasur tham për studentët, ato familje që kanë student, të gjithë kanë paguar tarifë. Kam takuar në takimet e mia disa studentë të cilët nuk kishin shkuar në fakultet pavarësisht se kishin një mesatare të mirë, sepse thonin që nuk kemi paguar dot tarifën studentore. Të gjitha këto, bashkim, kam bërë të kuptoj që ky qyteti Durrësit mezi po pret ndryshimin me 25 prill. Tani qyteti Durrësit, me thënë të drejtën, është pak i veçantë dhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë, sepse ka zgjoditur edhe nga tërmeti. Po.
Pati dy goditje të rënda, pandemia, që janë dy goditje natyrore. Tërmetin dhe pandemin, dhe me se duket edhe këto janë dy tema kryesore të kësaj fushate. Eksakt, eksakt. Bashkim këtë të drejtë, por përveç të dyja, mos harrojmë që kemi rreth 20 vite që Bashkia Durrësit qeveriset nga të majtët. Gjithashtu kemi në kurriz edhe një njerëz i cili rëndon shumë, që është Rama. Pra janë katër elementë që qytetin e Durrësit e kanë rënduar shumë. Dy janë natyrore, por ama dy të tjera, qeverisja lokale që ka 20 vite si dhe Rama, janë thjesht vullnet politik një force të cilë ka rënduar në qytetin e Durrësit. Tani, dikush mund të thotë të jemi zjatë përgjithshme. Gjithsesi ato janë në sinkron sepse përfaqësojnë të njëjtën forcë politike. Qyteti i Durrësit është tani më një qytet i cili në mosheqjen e Ramës, por dhe të liderëve lokal si Dako edhe më parë, atëherë është një qytet i cili po bëhet pajetueshëm. Kemi fonde të shpërdoruara, mos harrojmë që në 8 vite të qeverisë demokratike ato merrnin disa para, quhen grantet pa kurrizuar rreth 4 milion euro në vit, ka vazhduar për i të vërtetës dhe në kohën e të 8 vitet Partisë Socialiste bëhet vetë 80 milion euro, të cilët nuk duhen kërkund, janë bërë vetëm beton dhe janë thjesht mënyrë për të pasuruar drejtuesit lokal të Durrësit, pse jo dhe vetë Rama. Pra, e gjithë gjë, tani dikush mund të thotë kjo është përsa i përket të kaluarës, atash do të ndajmë në dy kolona. Tani pse duhet bërë ndryshim? Mbi gjitha për të dërguar qytetarëve të Durrësit një mesazh që të kthejmë normalitetin. Dhe këtu fillon e ke ekonomia gjithë secilit prej tyre. Sepse me thënë drejtën në vitet e zorë kërkoja votën të qytetarëve të Durrësit, nëse premtimet e mia nuk do të prekin direkt qytetarët. Dhe kur ne themi që do të bëjmë ndryshimin, nuk është se thjesht do ndryshojmë partinë, nuk thjesht se do të bëhet Iglicara deputet apo Lulzim Bashë kryeminist, absolutisht jo, sepse kjo do ishte e turpshme. Bëhet fjalë që të ndryshojmë për gjithë dursaret. Dhe kur thash shpenzimet, minimumi do fillojmë të ulim energjinë elektrike dhe kemi premtimin që kemi bërë që do të vijmë përsëri atë fashën 300 kilovatorë që të gjithë ato që kanë paguar energjinë elektrike para 2013-s e mbajnë mend apo do të ketë më pak para të shpenzuar. Kemi thënë që do të ulim karburantin, edhe kjo është diçka e prekshme për ato që ka. Do të shohim dhe çmimin e entit rregullator me turistësit, sepse në mendimin tim ato janë të larta, dhe aq më tepër ka dhe shpesh faturime afrofe apo mbi ngarkesë të qytetarëve. Pra do të shkojmë te qytetarët me një paketë konkrete për të ndihmuar ekonominë e tyre. Pa diskutuar këtu që do të kemi një rritje konkrete që në vitin e parë me minimumin e dy fishin e inflacionit edhe jo më pak se 5% për pensione. Dhe kjo është diçka e prekshme, se nëse një pension është 100.000 lekësh, 5.000 lekësh çdo muaj që rritet, dhe nëse është diçka më tepër 5% e bëjmë vetë llogarinë të gjithë. Dhe në këtë moment, kjo që po bëjmë, të gjitha fashat i kemi të prekur në platformën tonë elektorale. Kemi qenë fëmijët në lindje që do të marrim 30.000 lekësh bonus për çdo lindje në 5 vitet e para të jetës tyre. Do të jenë libra të falas. Do të kemi përsa i përket studentave shpremtim konkret që ato që janë me paga 9.620.000 lekë do të kenë në zero tarifën e studimit. Pra, asë një fashë nuk është e paprekur dhe si do mos administratë do të ketë kuptohet një pagesë më të mirë. Bëhet fjalë që 60% rritja e pagës në arsim, sepse me thënë të drejtën arsime është lënë fare pasdore dhe të lesh arsime pasdore në fakt ke vrarë të ardhen, po që mos ndalim konkretisht arsimin se ndofta donë një debat më gjatë, dhe pastaj përsëri për këtë mjekët, se kemi një hemorragji të mjekëve dhe infermierëve. Dhe paga minimale infermierit do të jetë 700 dhe e mjekut 1200 dhe këto do jenë premtime konkrete. Dikush mund të thotë që këto janë premtime elektorale. Unë besoj që premtimet tona do të mbahen. Unë e parë deklaroj këtu që nëse nuk mbahen, nuk mund të vi pas 4 viteve të kërkoj votën e dursakëve, sepse do mbitur. Pra janë disa propozime konkrete. Pyetja që mund të ishte nga gjithë qytetarët ku do gjeni paratë. Pikërisht aty ke korrupsioni. Kjo parat e vjedhura në këto 8 vite, kontroli i lartë i shtetit ka bërë raporte të papara, flitet që mund të shkojnë deri në 8 miliardë euro humbje në 8 vite, pra 1 miliard euro në vit me koncesionet dhe vjedhjet, në tenderimet dhe të gjithë çfarë është bërë në këto 8 vite është një vepër e kësaj qeverie. Po me të gjitha kemi edhe një lirim për biznesin. Kur ne themi që taksën tatim fitim nga 15% do të çojmë në 9, kjo kuptohet që do t'i hapi frymë biznesit. Duke e dhënë frymë biznesit, ai do të fitojë më shumë, por ka mundësi të ngrejë edhe pagat. Sepse pikërisht një nga arsyet që ne themi do të jetë paga minimale 360.000 lekë, është sepse do të lirojmë biznesin, sepse ne nuk mund ta shtrëngojmë kot biznesit dhe të themi do rrisësh pagën se ka qefqëria. Jo, do i japim mundësi që të fitojë më shumë, duke ulur tatim fitimin, duke ulur naftën, duke ulur shpenzimet e kolla. Biznesi i vogël, u themi 0.5%.
e biznesit të xhiros, do të thotë që një biznes në qëse do të bëjë logaritë të thjeshtë që bën 40 milion në vit, 0.5% janë 200.000 lekë të vjetra në vit, që besoj paguan çdo biznes, dhe këtu janë të inkludura edhe taksat lokale dhe taksat e qeverisë qendrore. Pra, janë disa masa konkrete, kjo do të lirojë, sepse është nga raportet e vetë të kësaj qeverie, 38% e biznesit vogël ka kaluar në status pasiv për vitin në fund të vitit 2020. Dhe kjo është atmeshme, 38% të kalosh në status pasiv, do të thotë që janë të falimentuar. Solet shumë problematika, shumë premtime, për andikon fakti që ju jeni një djalë dursi, që këto premtime i bëni pikërisht të këtë dursakët? Në fakt, pamërsi se deputeti ka një detyrë që në parlamentin shqiptar të merret pikërisht me atë që quhen bërën e ligjeve, por gjithsesi unë dua e kam një pjesë time që të merrem konkretisht me problemet e dursit. Pra gjithmonë jam marrë problemet e dursit jo thjesht si deputet, po më pëlqen që të merrem me problemet, detajet dhe ato, sidomos për të prekur të ardhmen e dursit. Po, kam përshtypjen që fushat elektorale është dhe një dialog, ku jo vetëm premton kandidati për deputet, por ngrim problematika dhe qytetarët. Me qëfar problematika është keni asur këto kote fundit në qytetin e Durrësit? Atëherë, qëfar është vënë re në Durrës dhe besoj këto e kam parë të gjithë? Kemi një shumë investime në pjesën e lagjeve të vjetër të Durrësit, ku kryesisht janë për beton, pallate, ndërtime dhe kryesisht shpeshherë për përfitime, po pagënësi ka një investim, dhe tash në pjesën, sidomos në pjesën gjysmën e tjetër të qytetit, ka mungesë të investime. Po mos harrojmë që kjo pjesë, duke filluar nga Porto Romane, spitala, kneta, edhe lagjet periferike, lagjet 18 kudo, apo edhe lagjet e plazhit, janë lagjet të cilat janë të qytetit Durrësit, pa llogaritur këtu komunat, por flasim vetëm për qytetin për momentin, dhe atëherë të gjitha këto pot veshur janë në pasdore. Megjithatë paguajnë taksa njësoj si çdo qytetar i Durrësit. Dhe në momentin që ke 8 vite që i merë parat për ndryqimin, ndryqim publik, qytetarët e Durrësit në ato zonë nuk kanë. Kanë përmbytje, e kemi parë të gjithë që sajrë që bje shi kanë përmbytje, kanë probleme të infrastrukturës. Pra e gjithë vëmëndja nuk ka qenë për qytetarët e Durrësit, ka qenë si e si vetëm të mbaj një tjetërin. Qëfar kam vënë nëre në këtë fushat, dëshim? Kam vënë nëre që të gjithë ato që popunojnë në këtë zona janë në përgjithësi njerëz të cilët kanë pasur përfitime direkte nga pushteti i Ramës, nga qeveria lokale, dhe po ti shohësh janë të gjithë një pjesë e madhe e tyre janë pjesë administratës së SHE-s, Sardian Çelës. Të gjithë sot i kanë në fushat nga ora 8 e mesit deri në 10 darkës, duke gënjur qytetarët e Durrësit dhe duke bërë premtime, pse jo edhe për blerje vote apo për manipulime. Pra që e tërë fushata e tyre është përqendruar vetëm në këtë pikë. Ju e keni parë vetë që ato nuk pranojnë as debatin politik, që është një nga gjërat më normale në një vend normal demokratik, ku të ketë debate, debate të ideve, debate pse jo të arritë dhe të mos arritë dhe të se cilës palë politike. Nuk ka ndodhur dhe nuk po ndodhë dhe ju e një dëshmitarë, sa që asë kryeministri Rama nuk pranon që të bëjt debat. Kemi një kryeministri i cili kur vjen në Durrës, nuk merret fare me ato çfarë ka premtuar 8 vite më parë për Durrësin dhe sot i ka realizimin 0, po merret vetëm me projekte 3D dhe mi të gjitha merret me kundërshtarin politik. Por, qytetarët e Durrësit besoj janë të ngopur nga kjo retorikë politike e cila shkon thjesht dhe vetëm në batutë, ato duan të shohin diçka konkrete. Janë të lodhur ndoshta nga gjithë politika shqiptare në këto 30 vite. Megjithatë, unë mendoj që ajo çfarë ka bërë Rama është një gjë e cila kap nivelet e maksimumit që mund të bësh keq një populli, sepse ai po bën që kjo është Shqipëri për ditë të zvoglohet, të hiqë rinia. Është atmeshme të mendosh që 82% e rinisë kërkon të hiqë. Tregon që nuk ka shpresë. Tërgon që këj vënd, po do plaket dhe ne duhet marri masa. Si meret masa? Ndarimi e moragjis, 25 prilli, është një moment që dursakët dhe gjithë shqiptarë duhet vendosin për fatin e tyre. E përsërisë nuk bëhet fjalë tjesht që bëhet dikush deputet për dikush kryeminist. Bëhet fjalë për të këthyre normalitetin në një vënd të mrekullueshëm. Pra ndryshimi si pas jush konsiston në këthimin e normalitetit? Pa diskutim. Këthimin e normalitetit, këthimin rritin e ekonomisë çdo familje, dhe me të gjitha vendosin e disa regullave, vendosin e shtetit, nuk ka shtet. Por në mendimin tim, Edi Rama është një kryeministë i cili nuk ka lidhje as me të majtën. Sepse në të gjithë, në qoftë do të shofësh gjithë lëvizjet politike të tij, ai është thjesht përfaqësuesi një grupi njerëzish, të cilin po zvarsin në Shqipërinë. Por nuk afrohen kërkundi as me Partinë Socialiste dikush me Fatos Nanos, që në paktën kishin një ideologji. Po të shofësh edhe tani,
është të mëshme që një kryeminist të del dhe të vetme gjë që thotë është që unë do të bëj 3 aeroporte apo një port, dhe nuk ka asnjë gjë konkrete për qytetarët. Dhe aq më tepër që pas 8 viteve, pasi i ke vjedhur qytetarët dhe ju bëra një llogari shumë të thjeshtë. Ju tha që bëhet fjalë për 70 mijë lekë në muaj që ja ka marrë shqiptarëve, çdo shqiptari dhe çdo dursaku në xhep, si pa kuptuar me faturat e tij. Dhe pasi i ke vjedhur, i bën pra 850 deri 900 mijë lekë në vit. Në 8 vite 7 milionë 200 dhe ti tërkasësh tek dera dhe ti thuash që përsëri me voto që të m'japësh mundësinë të vjedh, kjo është atmesh. Vetëm Edi Rama mund ta bëj këtë. Se njeriu ka një moral, ka një moral të bërit politik. Po pak përpara ju thatë që pati dy goditje Durrësi, pati tërmetin dhe pandemin. Veçanërisht Durrësi pati veçanërisht tërmetin më shumë se sa gjithë bota. Por ndërkohë dhe ato që ka thënë Edi Rama kur ka ardhur në Durrës, ai kandidon në listën e Durrësit, Partisë Socialiste, ka thënë pikërisht që ne duhet të vazhdojmë punën që kemi nisur për rindërtimin dhe për vaksinimin. Ndryshe nuk ka as rindërtim as vaksinim, ka thënë diku tjetër. Ja, kjo dhe nis pikërisht nga këtu ku e thatë bashkim, nuk do ketë as rindërtim as vaksinim. Edhe kjo është një shprehje kriminale. Pra ti të kërcënosh një popull, edhe si kur tjetë e vërtet që nuk është fare, pa fare vërtet nuk është, pa edhe si kur tjetë, po si mundet një kryeministër të arritë sa të kërcënosh me jetë qytetarët e tuaj në qoftë se t'japin votën. Kjo është kriminale. Apo ti thua që nuk do të keni shtëpi po nuk votuat, përsëri është kriminale. Po unë i them gjithë qytetarëve Durrësit. Kjo është një gënjeshtër e madhe, një mashtrim, sepse rindërtimi do të vazhdojë. Do të vazhdojë dhe do të kuptoni, i them qytetarëve Durrësit, do kuptoni ndryshimin e rindërtimit në periudhën e Partisë Socialiste në periudhën tonë. Unë këtu nuk jam nga ato që mohoj ato që gjithë qeveria nuk ka punuar, se ka pasë dhe pjesë administratës që ka punuar me devotshmëri, por ama nuk ka pasur fare transparencë nga qeveria dhe ka pasur atë me plot gojën korrupsion dhe në këtë pikë. Pse e them këtë? Se kemi pasur shkolla që dikur ne kemi bërë me 1.1 milion euro dhe sot e ka kushtuar 3 milion euro nga fondet e rindërtimit. Por duhet të themi që këto fonde që Bashkimi Evropian i ka sjellur, që siç dai vet ka thënë, bëhen fjalë për grante dhe për para rreth 1.1 miliard euro, duhet të themi që këto janë fonde që janë dhënë pikërisht qytetarëve shqiptar. Dhe nuk janë dhënë Edi Rama, se po tërë se e doshin ka shumë Edi Rama e ipnin në vitin 2015. To janë fonde që janë dhënë pikërisht për qytetarët. Dhe ky rindërtim do të vazhdojë edhe në të ardhmen dhe qytetarët do të kuptojnë dhe ndryshimin. Sepse siç e dini ka problematika të mëdha, ka akoma pallate si Jeda dhe nuk e di shumë takime që kanë pasur, më kanë ngritur problemin që jo vetëm nuk kanë akoma një përgjigje vendimtare se çfarë do duhet me banesat e tyre, por mbi të gjitha bëhet fjalë edhe për mbushtim të metrave të sipërfaqe të kubaturës që ato do të marrin. Pra, e gjitha kjo, jo them me bindje bashkim që është thjesht një kërcënim i Ramës, rindërtimi do të vazhdojë, do të jetë më i suksesshëm se në këtë periudhë dhe qytetarët e Durrësit do të jenë dëshmitarë. Dhe këtë pikërisht fjala rindërtim dhe vaksinim ka qenë kryefjalë edhe në këto zgjedhje, në këtë fushat apo jo. Po edhe për vaksinimin që të ndalim pak dhe pandemia. Edhe pandemin, unë jam besoj që në mendimin tim unë ndaj veç nga administrimi i qeverisë dhe nga puna që kanë bërë mjekët, infermierët dhe sanitarët, që duhet t'i falenderoj përsëri se ka kaluar ajo faza e rëndë që ishte në fillimet, megjithatë i falenderoj me zemër për punën që kanë bërë profesionalë. Siç ka edhe një pjesë tjetër që nuk ka pasur fare transparencë. Kemi pasur tendere të tmerrshëm ku çmimet e aksesorëve për pandeminë kanë qenë, ju e mbani mend, me 2 fish, 3 fish të çmimit të tregut. Por gjithsesi, vaksinimi do të vazhdojë dhe unë uroj që kjo sëmundje, kjo pandemi të mbarojë sa më shpejt, kjo është kryesore. Megjithatë një gjë duhet të thënë, që shqiptarët nuk votojnë një qeveri për periudhë emergjence. Votojnë në çdo 4 vjet për mandat të plotë. Për mandat plot. Tash nuk mund të kërkosh pse ke po bën vaksimin në 2 muaj, do të kërkosh një mandat 4 vjeçar, se ke edhe një periudhë tjetër 7 vjet e gjys, të cilën nuk e bërë asgjë. Ndërkohë gjatë fushatës kryeministri Rama i ka thënë që do të ketë një vëmendje të posaçme për qytetin e Durrësit, madje ka paraqitur disa projekte madhore. Unë nuk di asnjë projekt madhor që të përveç se projektin 3D të Ramës. Dhe një nga ato me fjalë projektet, nëse do të shohësh, atëherë janë të gjitha projektet e kurimit, edhe investimet që janë bërë në Durrës. Bashkim, ne kemi parë Durrësin i cili sot ka investime në qendër, pra nga rruga hyrëse në muzeumin dhe mbajtës, dhe janë të gjitha investime për të veshur dekor. Zbukurime që nuk kishin fare të nevojshme. Të llogarisë që në Durrës janë bërë 38 milionë euro investime. Për zbukurime është kriminalet, menosh që në këtë periudhë qyteti Durrësi ka pasur hallet më, siç edhe përmendëm,
tërmetin dhe pandemien. Dhe këto para shumë mirë mund të kishin shkuar në drejtim tjetër pranë qytetarëve. Sepse në momentin që qytetarët e Durrësit jetonin akoma në kontenjera apo në çadra, rrugët e Durrësit vazhdonin dhe vënin pllakat e mermerit atuse për atuse dursakët pikërisht ky ishte halli i tyre. Dhe ishte një arrogancë e tepruar e qeverisë lokale dhe qendrore për karshi problemet e qytetarit. Se në moment që një qytetar nuk ka shtëpi dhe ti ofron investim zbukurimet, kjo është e tepërt, kjo nuk ka fjalë. Ka një projekt madhor është edhe porti. Atëherë për portin duhet që të më lejosh 10 minuta që të sjarë disa gjëra. Kemi vetëm 5 minuta. Okay, atëherë porti i Durrësit është një projekt e porti turistik, i cili për hir vërtetës ka qenë një projekt që me kohë që është menduar porti i Durrësit. Porti turistik pas për marinën detare. Dhe po e them që në krye të herës, jam pro marinës detare, por nuk jam kurse si pro. Më duket veprim kriminal që unë të faq 100 hektar tokë një kompanie private. Unë duke ditur që do e prekni këtë temë bashkim, unë kam marrë një foto dhe ja drejtoj qytetarët e Durrësit, dhe këtu ju them që kjo pika bardhë është Veliera. Në qoftë se do të shihni, ndërtimi do të fillojë nga Agipi, i ndërtimeve do të vazhdojnë, shkojnë deri te Kalata 0 këtë end dhe shkojnë deri aty që ne e themi ke Kontinentali që po rindërtohet tani. Pra, e gjithë kjo zona do të jetë zonë ndërtimi. Kjo është projekt që kemi marrë tek zyrat e Ramës, me fjalë nga ato çfarë ato kanë shpallur, këto janë gjithë projekte të RD. Tu është Veliera, po çohësh gjithë Durrësi do rrethohet nga ndërtimet. Fillimisht do të fillojnë në zonën e Agipit. Më thonë që tani në portin e Durrësit janë liruar disa zyra kur do të vinë profesorësit e marrit. Tani t'ju them dy fjalë për projektin. E theksoj që jemi pro dhe fakti që jemi pro e mbështesim që në kohën e Nanës ku u bë ligji i autoritetit portuar dhe më mbrapa në 2008 u larguan dhe depozitat që kanë qenë problem, karburantit u dërguan. Ka pasur një projekt të gjithë edhe për sa i përket Kalatës Lindore dhe ajo të shkoi diku në Porto Romano. Por kurse si nuk isha menduar që një qeveri do të bënte me vendim parlamenti duke prishur gjithë rregullat ndërkombëtare që të falte dhe të bënte një falje të portit të Durrësit dhe 100 hektarëve. Sepse bashkim duhet kuptim që ne jemi vend pretendent për në BE dhe kemi ca rregulla kur të hyjmë në BE. Kemi rregulla edhe në ligjet aktuale që asgjë, asnjë pasuri nuk mund të jepet pa konkurrencë publike, pa pasur prioritet të bashkimit evropian. Pra, atëherë çfarë ndodh? Në këtë moment çfarë kemi? Kemi falin 100 hektarë në funksion të bërjes marinës detare. Tani pyetja është, po mirë, ne jemi pro marinës detare, po pse duhet falin 100 hektarë? 100 hektarë në atë zonë, të gjithë dinë që është minimumi 2000 euro metri katror. Atëherë nëse ne do të them pse do i falim 2 miliardë euro në këmbim të çfarë? Si qyteti Durrësit është një qytet i cili ka simbioza me ka qenë me portin. Apo do ti thuash të dursakëve që do ta heq portin dhe do të mbyll, siç u tregova me pamje, të tërë vijën bregdetare, kjo është nonsens, aq më tepër që nuk ka pasur asnjë konsult me qytetarët e Durrësit. Çdo gjë është bërë në fshehur apo thjesht nga ato që shërbejnë pranë Ramës. Pra në këtë moment kemi dy elemente. E para kemi një element gjithë ligjet, rregullat janë shkelur dhe së dyti kemi ngrem pikpyetje shumë të mëdha pikërisht për të si mund të falen 100 hektar. Aq më tepër me vendim parlamentit dhe ky zotëria që vjen, që unë mund të respektoj për atë çfarë ka arritur në karrierën e tij profesionale, por nuk mundet që t'i falim dot kur 100 hektar tokë të Durrësit. Do një konsultim, duhet të kishe një transparencë, sepse edhe duhet të pse jo të bënim çështë mundur që gjithë qytetarët e Durrësit të dihet çfarë do. Fakti që bëhet në errësirë të plotë, fakti që nuk i thotë asgjë, dhe vetëm njëtë në projektin 3D, tregon që ky është një projekt ogurzi për qytetin e Durrësit. Dhe unë deklaroj këtu që nuk do të votoja kur një projekt të tillë. Thash, jam pro portit marin, por për të bërë portin marin do të mjaftonin 10-20 milion euro dhe nuk kuptoj dot pse duhet falen 2 milion euro. Aq më tepër që gjithë zona do të jetë zonë e cila do të bëhet për ndërtime, për interesa personale, private të mikur të Ramës dhe asgjë për qytetin e Durrësit. Po, tani jemi në përfundim të bisedës tonë dhe ndoshta një mesazh drejt për drejt për elektoratin tuaj dhe për ata që ju doni që të votojnë për ju. Unë kam një mesazh shumë të sinqert për gjithë bashkëqytetarët e mi. Atëherë unë mendoj që këto votime janë shumë të rëndësishme,
jo thjesht se do zgjedhin qeverin, por mbi gjithë do zgjedhin të ardhmen e tyre. Në demokraci, pushteti i votës është pushtet shumë i rëndësishëm, dhe qytetarët duhet të votojnë, sepse në këtë moment pushteti vërtet është këto. Nuk mund të mburret as Rama, as dikush tjetër që janë në pushtetshëm. Pushteti vërtet është qytetarët. Dhe 25 prill unuroj që qyteti Durrësit të dalë të votojë pikërisht për të bërë ndryshimin mbi gjithatë të jetës tyre. Pikërisht të ndalojmë pikërisht të korrupsion të madh, të ndalojmë këtë, do të thoja, të keqeverisje, dhe mbi të gjitha të vendosim që të bëjmë një Shqipëri ndryshe, një Shqipëri ku fëmijët të kenë dëshirë të qëndrojnë, ku pensionistët të kenë mundësi të jetojnë më mirë, ku administratat të ndjehet e nderuar dhe jo e dhunuar, dhe ku mbi të gjitha ne gjithë së bashku na kthehet buzëqeshja. Kemi kohë që na ka humbur buzëqeshja dhe duhet t'i tregojmë ide Ramës që ne nuk kemi thjesht njerëz të cilët ti mund ta marrësh për dorë, na intimidosh, na japësh dhe të ofrosh diçka dhe na prishësh të ardhmen. E ardhmja e qytetarëve të Durrësit, unë besoj që 25 prilli e theksoi fort, është një votë e cila duhet ndëshkoj pikërisht atë çfarë ne dëgjojmë çdo ditë në kafe, ku themi që ka korrupsion, ka pandëshkueshmëri. Edhe mesazhet që po na japin ndërkombëtarët duke edhe nga ambasadorët amerikanë, janë mesazhe të qarta të ndryshimit. Duhet vi ndryshimi, sepse nëse ne nuk votojmë, nëse ne tregohemi pasiv, kjo me këtë përfiton vetëm Rama. Ne vazhdojmë në të njëjtën dhe jemi në humner. Do të shkojmë në humner. Pra, unë jam i sigurt që ndryshimi do të vijë, unë këtë e kam dhënë në çdo takim që bëj, dhe 25 prilli, si gjithmonë nga Durrësi, vjen për mirë. Ju uroj dursakëve një ditë të mbarë. Unë ju falenderoj që ishit me ne në këtë mëngjes. Tarif të regjin të vazhdojmë me informacionet të tjera.